wat die is? Dat het Pac-Man speelt is. Pac-Man speelt. Ja, ja. Hij heet. Zag ik het zei al? Hij. Ja, Taspo. Apo, ha? Oké. Maar ze Taspo, mijn mama krijgt wel zijn jasilova, maar niet van die zus. Edone. Poi pota, mësus atë shumë të mirë. Sonë të i kam 4 mësafer. Si gjithmonë, 2 i kam në ekipin A, që po nisim e njëherë me ta. Këta 2 përveç që janë mësafer të mi e përbëjnë zbashku një grup me Dara Buka, përsa ta e fillu me misionin që shtu dyqysh. Grupi që u Qa Qa. Me Qa. Me Qa. Me Qa. Qa Qa. E sot prej Qa Qa e kemi Pimin, Pimin Sufi, Mirana në Serbia. Qështë që? Mirë shumë. A e mirë? Mirë ashtë në shkutë. Durë t'i këtë qëtë shpejta. A të pandohë mirë adora bukët në përborë. Më të ngri durë të ashtë më se të punu? Para se mja njësë, po, jënë konë ngri me po shkonë një 5 minuta 10 edhe këta një qelëm. Okej. Atëherë për minimu pimit, e kemi Muhamedin. Muhamed, mirë nama mirë se vjenë. Mirë nama mirë se vjenë. Qështë po kalënë? Mirë, mirë. Me pimin edhe në grotë edhe këto edhe... Va gjithë ka me gjithë ka. Po, a? Sko më nëllë, ej. Ti për ndryshë Muhamed përveç Dara Buka, je edhe ballet dancer, a? Po, jam balenë në trupën e baletit Kosovës. Aj, në trupën e baletit Kosovës. Ku është ajtë trup? Se thash trup, trup, po, trupa. Okej, atër, kunder ekipit A është ekipi B. A e ki kundërshtarë edhe në skenë, Leonora Recepi? Jo, e kom partner. Po, a? Faktikisht gjithë djemë të baletit nga pas partner, këshu që edhe Muhamedi në këtë rast, po në këtë rast pak më ndryshe. Okej, këtë rast, nëse është pak më ndryshe këtë rast, unë e ty po të thëmë mirë më rama, e sa për që e ki kundërshtarë? Po. Sose. Okej? Me së. Do të mundohemi, me së. Me së të fort, shtypit. E, kur jemi të sëja? Për minimu, Leonorës, ma se veç jemi të sëja, shkojmë i prezentimin e Suadit. Suad, në nama zanë në Shqeveria. Qështë po kalion? Mirë, falim deri. A je mirë? Mirë shumë. Ti përndryshë në kohën e lirë, mirë është me menagjimin e Qa Qa? Po, shumë është e vërtetë. Qështë është, ti zakonisht kujdesësht këta me fitu? Po. E qështë sot kim kujdesë këta me hupë? Po na, sonde me që jem dy vlëzër këtë mësafer, nuk humë janë asë njone, besa e se pare t'i ndojmë të shpija barë cilë t'i tonë. Okej, okej, atëherë më të qej përgjigja. Këta kenë 4 mësafiret e mi, që unë ku më mundu më s'ilë sa ma mirë me ta. Shkoj me rundën e parë, kvizi për fillon njerëz. Hajde! Kemë Muhamed, zakonisht, qka pason gjithmonë e filloj me ekipin A? A. A. Këtë rast ekipi A, jeni jo. Pim, Meti. A mu i me thirë Meti? Po, po, sërstu. Ok. Pim, Meti, shikoni videon. Billy, use the cleaner. Touchdown. Yeah, it only works with Doritos. Why only Doritos? You ask too many questions, Billy. Etash. Etash. Video ke shumë interesante, po përgjigje gjen edhe ma interesante. Unë e kam 4 përgjigje si gjithmonë vetëm njëra është e sakt. Pim, Meti, nën A. Ka një makinë larse speciale për gishta. Nuk lejohet të vazhdoj punën me ato duar. Për te i vrimës dikush ja lëpin gishtin. Apo për te i vrimës, dikush i agodet gjishtë. Një anë është të sartë. Mu pëndohë të treta, paka shumë. Edhe pëse se këm po video. A logika për më pëlqe? A du të duhet të shrojmë dhe një... Du të shrojmë dhe... Në tjetë ndë një reklamë, ndë një qipsi, apo jo? Po pra. A shu? Do e skuqim njërën. Do e skuqim. Ceja, ceja. Cën do e skuqim? Se e ndërës kuqim një kështu me kënë gjyë. Dhe e bëjmë të kuqje si në gjahu. Do shtatë të kuqje. E shojnë vazhdimit? Dhe bëjenat e parë, shkojnë për Pimin dhe për Muhamedin. Falë ndjerit. Ju thashtë që nuk e këni pa videon, për jasë lutë. Sinfore. Jo, jo.
Zakonisht edhe na kur thon chips apo na shitën. A ke shumë logjikshme, ha? Po. Okej, sonë nuk ka chips asë janë diet, ku vetë fundi. Shkoj me ekipin B. Leonora, Swan. A jes gati? Gati. Shikoj e një vidan? Mom, I need to go to a doctor. You don't need to go to the doctor, Michael. They're just gonna tell you you made a pig of yourself and you ate too much. What do you mean, made a pig of myself? Well, as much as you ate here, you ate at Bridges' house, and you came back and ate some more. Five E pam një djalësh që po kishte nevojë për dietë. Unë I kam 4 përgjigje. Vetëm njëra është e saktë, Leonora Suat. Shkon duke vjell në banjo, vjell mbi tavolinë të nëna e tij, vrapon në banjo dhe vjell, apo e tej kalon krizën dhe nuk vjell fare. Do thotë me vjell gjithë qysh. A I veç unes dikon me shku, kështë që ose bëja ose cëja. Unë po mendoj që bëja se zakonisht këto gjona bënë më interesante. Mendoj. Qa ke pas shkollë të mesme logika, ke mësu mas pari logik shkollë të mesme? Shkollë të mesme e këmë pas juridikën. Kurse në studime... A kemi pas logik? Po, kemi pas logik. Bravo. Bravo. A e shohim video në suad? E shohim. E shohim. Dad says he thinks you got the flu, I think I got it. Make sure you tell me it's right. Damn, you had to do that! Suave. Edhe dy pojena për ju. Me kaqë, më barën rundi që ka pasën. Rezultati është I barabartë. Pimi, neti. 2, ha? 2-2. Vesa u nisë. Okej, vesa u nisë. Rezultati është 2-2. Shkoj me rundin e dytë. Që është... Kush pasën 2-2? Leonora Suad. Rundin e dytë e filloj me ekipin B, zakonisht. Cili nga ju të dy? Do të dilni këtu? Vajzat I përshkrujnë gjanat ma mirë. Vajzat kam përshkrujnë ma të mirë, po mirë e ki, ola. De Leonora, disa De Leonora, Suat, ti shumë mirë e ki. A ke pa kur shkojnë me najtë dikën, ty e thu mirë, ola, kaljova, atë të sosën, a kënë perdë të sinëgjyre, kënë kautat sinëgjyre, jo të pi, të pi, a ke paljame, jo hina, jo gruja, ke kese vështë. A ti se anës ke pa? I, qëku që alë, salut. A shkojmë? Shkojmë. Hajde përshkrimit të tua, Leonor. Deputet, ishë deputet. I cilës parti? I LDK-s. I LDK-s, ishë deputet. Në mësteqe. Jo, kalio, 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 kalio. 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 Êshtë këngëtare nga Shqipëria, Buzët Rasha. Qiljeta. Bravo. Êshtë deputet nga partia PDK-s, ka qenë... Vëllon e shtarë? Jo. Jo, nona Uranikut. Uranikut. Okej. Kalon, kalon. Vazhdo? Êshtë këngëtar, është me flokë gjata, është I martum, janë dytë kompozitor. Burja Hides, Gjallaman. Burja Hides. Armand. Bravo! Kalojmë. Kalo. Êshtë artiste punën Ministrinë e Kulturës. Flok të shkurta, ka një grim shumë interesant zakonshëm. Bravo, shumë përshkrimi mirë. A të thashtë I këtë dimë. A, shkaj kuha. Ullë, Leonor. Nora veç dy pojena të sakta. Dhe të dy përgjigje. 2-2. 2-2. A petë veç me nga dy pojena përshkën jo. Pim, meti. Cëllë nga jo jeni vajza, dini me përshkru. Ja përshkru. Vajza, e. Humor pak. Humor klandestin. Mete, dirë të valla. Kërë është ndem? Dirë valla, Mete, të se... Zdip se më do këtë që ju dëbarë dini me përshkëtë. Vizantarë. Veç tri qika ma kënej. Ja, ti veç një qik shkove, dhe dy qika tjera. Edhe një qik. Edhe një qik. A dalë jashtë këtë. Ja, veç edhe një qik. Hajde. Amir? Po? A du të me nërë gaditua me kone lirë. Qysh dushti?
Kush o kush? Ose din, kaluar. Ose het. Kaluar. Ose di. Ekto, edin. Trajneri i Chelsea-t. Tash. Po, ishtë trajneri Real Madrid. Marinho, bravo, bravo. Vasë të vazhdoj ma shpesh. Sa që përmen e një po dasht. Ky kongëtari për Shqipnis që... Joni është dhe. Po dhe, Joni. Kongëtari Joni e nga Mitrovica që jetë në Shqipnis që kënë. Vedam të di. Bravo. Aja është. Zbesej që e një ka pos një varës muje kështu është. Alo, në politikë më duke se u largu. Është në shotë kënën, edhe tash është ushtruesit e tyres drejtorit shotës. Bravo, shumë për shumë marrë amin. Vazhdo. Po, vazhdo edhe për këto. Kisa Mustafa mungon. Vazhdo edhe për këto, kemë okay. Po ma jo. Hale, hale. Vazhdo edhe për këto, se ketë kuqëtë. Vazhdo edhe një navi, dy dy. Këj fundit që është... Po, që... Dancing with the... Stara, që është ajo? Që është Dancing with the... Vazhdo edhe këto? Hecim, të shkoj kohë. Allah, i dhe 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 Dë pojena të sahta. Jo kom të fotografi që... Njerëz, edhe ju vesh dë pojena. Dydy, vesh dydy. Qërë? Po shkojnë para barë dhe në fund. Mu shkojnë pak me shku boras, me vlonë, që në fund njone gjithë qysh dhëtë me... Hajde, shohen pra. Do shtabë në ambalotarë. Se qysh po vim të fundi nuk e dim, po rezultate momentale është 4-4. Shkojnë me rundën e tre që është as po, as jo. Rikthehemi në rundën e tretë, as po as jo, rezultati momentale është 4-4. Pimi, Meti, rundi i tretë fillon me Juve. Pimi. Po, oh, hajde, hajde. Saksisht me ty po filloj, përveç as po as jo, Smalu. As me hi për funi, ta hundë ndalu, edhe fjallën Darabuka. Zgjëzo me thonë Darabuka. Shqia? Ma e menë tash, kur të vesën cilët instrumentin më shën, të nuk uzon me më kalzu. Ma e menë. Hajde, a jemi gati? E nisim. As po as jo as Darabuka fillon që nga ky moment. Pim, që sa i më shonë Darabukës? Një vjetë e gjysë. Po, a? Ashtë shtirë? Ashtë shtirë. Ashtë begë. A e kemi një loj Darabuka, a kemi shumë loj Darabuka? Ka shumë loj, ka bas, ka... A ka dhe bas Darabuka? Ka. E, a ka laj Darabukë nëse ka bas? As i tleta. Tingu i tletë. Më është minëzirë. A më është minëzirë, nëse dënë. A dënë ti minëzirë? Di. Okej. Cëllav instrumente ju bjenë? Edhe bumjave. Edhe bumjave? Pa. Okej. Atëherë, the po, Pim, po mjë shumë kezë, e shohi momentin kur Pimi tha po. Edhe bumjave. Edhe bumjave? Pa. Okej. Atëherë, the po, Pim, po mjë shumë kezë. Në momentin, kur Pimi gabaj, Meti, Pimi gabaj, a e gati ti mos me gabu? Po që mi bo këti jina të këshyri ta shune që a bëbaj. Okej, ty ta kum dalu përveç as po as jo, as teatr nuk zemë me thonë. A jemi gati? Valla ma ke ndalu fjallën mas shumë ti që gjdo dit e për meni, edhe që aty gjdo dit janë. E di? Në mu isha mi rezistu. Paj në mëfsh, mësë të mëfsh, i hu pas po jena. Në mëfsha, dhe që po dhe që në mëfsh. Po në mëfsha, Menin mufje të Metit. Meti, filloj koha as po as jo as teatr. Meti, përveç Darabukës të je edhe balerin. Jam. Sa është e vështirë? Edhe balerin. Mi pas 2-3 profesione? Është shumë e vështirë, është shumë e vështirë, po... A të ka ndodhë me pas njëtën ditë, njëtën orë, prova në dupallët, edhe me Darabukës edhe me teatrin? Ka pas raste që kom pas shfaqje, edhe pasi që kom kry shfaqen, falë të mirë kuptimit të kolegëve të me, që e kanë vazhdu një pjesë dhe në pjesën e dytë me vështërësit mdoja, po më rritë okay. Dhe vendin gjarë e së atmosferës që e bojnë anas e zakonisht, edhe jëmë kyshtë tani prapë. E ku jepë një shfaqet? Shfaqet jepëm aty ku në e kom ndalume me thonë fjallën. Okej, okay, sa ku ti zakonisht dite kalën që aty ku e ki ndalume? Une e kaloj ditën aty prej një mdhetve, derin 8 mramje, A e keni salën poshtë aty të pasyre? E kemi salën e re, e kemi salën poshtë, është
Po e re, valla, është shumë e mirë, është e mirë, është e mirë, është e mirë. Ha, mos keni nuk u zanima më kaj, se për para keni mësuar. E mira nuk ka fund, po edhe aty është e mirë. E di, e mira nuk ka fund, vetëm që përpara e keni pas atë sallën e vogël. Nuk ka qenë e vogël, edhe ajo është në dimensionet e njëjta anal, bile ka qenë ndoshta pak më e mirë. Për nga ona po, aerosis vet... dhe dritës që në haronë sot. Po tash e kena... Nuk ju pengon kërkur, nuk ju hiu në atë në gjithë provam, ju hecel. Është shumë e vërtet pas ke informatat sakta, kështu që aty na vepru. Shkoj koha, 5 po ena, mimur, bimi, halal. Bimi, jo, mërë tjetë. Mete, bravo, mete. Bravo, kesh i hutum të i shkru 5, se zdashta me shkru. Zdashta me shru për e shkruva. Jo, tu që nuk e thash unë e ponë për që ata. Po dhe? Që ata e thash thëm po, e u tu. Nën po e na i bone. Fënderit, ata. Që nuk të e po as jo. Ne jo? Lëkom mas ty na jo. Ta që shikojmë, këta që po bojmë. Jo, ta e top të kanë. A e kanë top, ta? Ta shojmë. Që bëj presionë. Leonora, suat. Po. As po, as jo. Leonora, po fillojmë me ty? A bën? Bën. As po, as jo, as balet. A shkojmë? Shkojmë. Koha? Dhe të filloj koha, thaj. Aj tjetëri tha, cila ko, Leonor? Koha? Koha filloj, Leonor, as po, as jo, as balet. Letë filloj. Okej, okay. Leonora, atë përqenë shumë baletit, pregëm? Shumë. Që sa, mirësh me balet? 12 vjetë. Wow, që 12 vjetë. Që 12. Ta shqe bo, mdokët edhe vetje bo mësuse, ha? E baletit? Jo mbo. Okay, kam qenë edhe mbo. A ki shumë dzanca? Për momentin nuk jam tu marrë me punën me fmi, jam tu marrë me karjerën time personale. Okay. A e marrë nëherë me fmi? Ja marrë. Qësh ka qenë puna me fmija, ka qenë e mirë? Shumë e lezeshme, të njëtë në kohë shumë e fështirë. Njëtë në kohë pëse? Unë e kam të një të shohë fmi shumë letë, më shkanë emisioni, bilim. Që shkohë fmi dhe i stashe shkëry emisioni? E ki pytje përgjigje, kurse unë e kam veshje, mbapje, gjerat. A i kena fmi të mira, kuptojnë fmi asë? Kemi shumë të mirë edhe shumë inteligent. Edhe shumë inteligent? Shumë inteligent. Okay, a janë zhurma gji, a bojnë zhur? Janë. Okej, okay. Kur ke fillu, thëmë u manë balet që 12 vjetë, a? Që 12. Tash garantë të ka bo rutinë? Nuk është rutina asnjëherë, çdo ditë ka gjëra të reja, edhe punojmë shumë. Momentalisht kemi të punojmë? Momentalisht po punojmë një shfaqje neoklasik. Po. Me një koreograf kinez. Neoklasik s'ka pas më herë dogut të atë. Nuk ka pas. Nuk, kjo është hera parë. Hera parë. Okej, okay, shumë bukur. Atëherë kush të bën, kush e koreografi? Është Michael Mao. Michael Mao. Wow! Vetëm pak, Michael Mao kinezin a? Kinezin. Wow! Pes po ena për Leonorën. E cila ma jap edhe një lajmë shumë të gëzushëm. Nën po ena me nën po ena. Wow, wow, veç ta kanë e një mundësi. Wow. Po bra. Artist. Suat, e ki mundësin tënde për me kalu ekipin B në përsi. Nëse ti e gati, po. Dhe me qenë se më thetë që kohën e lirë mirësh me menagjimin e grupit, qa qa, Darabuka, Darabuka, atëherë unë të akumë dalu fjallën menagjim. Në rregull është. As po, as jo, as menaxhim. Në rregull. A shkojmë? Shkojmë. Suat. Le të filloj koha e cila filloj. As po, as jo, as menaxhim. Suat. Përveç menaxhimit çfarë bën tjetër? Unë studioj në Turqi. Wow. Në vitin e kaluar ne kam përfunduar fakultetin e shkencave të sigurisë. Bilirë. Turke. Bilirë. Çok güzel nasılsın? Çok güzel nasılsın? İstiyorsan cevapları Türkçe verebilirim. Evet. Öyle yapalım mı? Evet. Tamam. Tamam, se, se po, se po vesh turqisht, njejt është, njejt është regjia. Nuk e thash, nuk është e vërtet, më një me këshirë në Google Translate. Fore, po bëj. Atër, Suat, qas të gjallat tje? E ku përfundu fakultetin e shkencave sigurisht, tash aktualisht jam studime post-diplomike. A punon ai sen tjetër përveç menaxhimit? Nuk punoj. Okej. Okay. Student. Okej, okay, do të thotë, qush ka qenë uhtimi mes Turqisë edhe Kosovës? Uhtimi ka qenë i mirë, falë ministrisë, duhet brendshme. Po, atë ka ra shpesh me bëllë time sa ke qenë student? Në ka ra shpesh me bëllë time. Atë ka mungu familjas edhe Turqia dhe përse është afer, gërbet është, ndrejtë që e Në ka mungu, shumë e si do mos kur t'jenë studimet mungon edhe ma shumë, ma shumë dhe të të nonat mungon. Aj, kër e studime. Kër e qesh e livrë, atë dilke fyra nonës atë. E, po. Qështë të kalojshë? Po, naj telefonat, naj strajtë. Qështë të po me telefonata zakonisht kemi kontaktu shpesh. A ke pas të një zonin dhe qyrë të heket si me dorë, po, si të të Allah. Zonin
Kur ja kem një zonin... Dyja ti këtë thonë, a këtë thonë po, a jo, jo. Dyja, po, jo. Po, jo. Po, i thashtë si shkurt. Si a përmena nonë në sotit, harroj kërejt, po, jo. E shojt momentu kër sotit, ga bëj, jama në fund për e ke. Fund. Po, na telefonat, na shkajnë. Qështë te i kalesh, po me telefonata zakonisht kemi kontaktu shpesh. A ke pas të një zonit dhe qështë te i këtë si me dorë. Po, jo. Si të talo. Zonin... Kur ja kem një zonin... Dyja ti këtë thonë, a këtë thonë po, a jo, a jo. Dyja, po, jo. Po, jo. Po, i thashtë si shkurt. Po. Po, u bëllë u këthym në studion, përfundoj rundi as po as jo, dhe prap po njejt rezultati është 9-9. Shkojmë në rundin e 4-t, që quhet Small World. Atëherë, Pimin, Meti, Leonora, Suat, jënë dy lajme që na vinë nga dy shtete, të cilat janë. Nën A, vjen pyetja nga Çekia, e cila na pejis me 6 pik, dhe pyetja e dytë vjen nga Anglia, 4. Që na pejis me 4 pik. Mirë po, nëse nuk e dim përgjigjën e sakt, pikt automatikisht i marrin B, apo? I marrin grupi kundërshtar. Atëherë, po filloj me... 4 është numër qift me ekipin B. Leonora, Suat. Me në ato me gjosht. E, marrë. 4 është. Me vink me. Ma sigur. Ma sigur 4 është. Nëse se dina mi marrë 4 pika. Ka, ne? Gjosht i uja. Po, s'ka besë me vetë. Kjo vesh ma herë të regoj që ka njeri lidhje me logikë. Po. Me diju në Pileone që e di. Ecim me lajmin që na vjen nga Anglia. Koncentrim, Suat, Leonora. Kemi parë forma dhe mënyra të ndryshme të akrobacioneve që të rinjt i shprehin sot. Djaloshi në lajmin ton, pasues, e kem me një guxim të paparë dhe një gjë që rrallë herë dhe mund të shihet. Pra, çka mund të jetë ajo që bën ky djalosh? Në këtë lajmë, është bërë lajmë. Që ka bëmë këtë gjallash? Keni ko 3 sekonda me më pytë. Akrobacione. Bënë diqka, është mi disë rrugës bënë diqka. Valzën? Jo. Diqka vjerë, këtë bënë diqka. Kalojnë makinat këtë? Bënë me makina po, vetë do makina matë maja, që ka një amin? Kamiona. Vlaznit e kamiona. Autobuse. Bravo. Po? Gjall... A, kjo dritë nga tregën që koha ka përfundu. Mas kësoj dritë, unë e du vetëm një përgjigje. Pra, pedim që ka të bëj me një autobus, me një djallosh, edhe me akrobacion, me akrobatik. Nuk e bu, Franco. Këtaj! Ma më ti më shfaj, se më lëzmi mu. Autobusat. A, është që më ishme? A ka hyp një autobus, a ka hi nërë autobus, a qa ka bëhë për njëri? Hetë si për autobusve? Si për autobusve? Po. Mendoj që poshtë. Jo. Për mjën kësë. Falimderi për 4 pik. Falimderi për 4 pik. Lajmi ishte që djaloshi hynë në autobus, ja shikonin i vidën, për deri sa autobusi është duke kaluar. Ja shikonin. Wow, ju lutëm, regjia, shaman edhe njëherë. Hajt, Valon, lutëm, shaman edhe njëherë, se shumë sekja, se asu nuk isha. Valon, hajt edhe se njëherë, shaman edhe lutëm. Wow. Si e bërë këtë gjë? A po, po thua. Se unë e si këvata. Okej. Atër, 4 poenat e pyetjes nga Anglia, shkojnë për Pimin edhe Muhammetin. Ne që e kemë check-in të një. Që e keni check-in? Check-in të. Dojë marim 6 pika një. Që po nuk e ditët, 6 pikë shkojnë nga Leonora nga Suat. Si me aftu i vesh kodesh në e dhana? A do shverësh me bufa? Jo, nuk kam mësime, jo zbarë. Atëherë, e jemi gati për me ndëzhu lajmin? Pim, gati, gati gjithëherë. Atëherë. Deri sot, jam prezentuar shkasitë ndryshme të njerëzve gjatë ngrënjes dhe pirjes. Mirë po, në lajmin pasuës, një vajzë të regon një shkasitë pa parë ndo njëherë. Cila është kjo mënyrë që vajza në video e pin, praja pin birë, për jo të regoj, pin birë,
Birr. Birr. Merr. Pinë shumë diçka me sasi, më skorë bëj? Me sasi... Ose me një gotë madhë ose diçka? Një gotë. Një gotë. Një gotë birë, e pinë. E pinë. Për 2-3 sekonda shpejt diçka? Jo. E pinë. E pinë. E pinë. Me në nëjse. Me qka e pinë? Më se pinë me fështë? Qysh me fështë? Me pipë, me fështë. Po. A e pinë? A e pinë? Me ato, me pinë. Me gujë, fështë e fështë. Kada! Pyetja drita nga të regon që kua ka përfundu. Unë e tash e duvesh një përgjigje. E pek, Leonora pa drejt, pa e tha i pari, mi aftobuz edhe i hupën. Cëllit fulli pari qatë përgjigje marë. Do të thotë, pip, pin, birë. Dy pëja një bërë. Pepika birë, të me thonë, vishpa. Pepika? Pepika. Po ta res qka? Me pik normal, kështu që e pik në krejt. Po ka, kjo është një pimje e ashtë zakrash për dhëtë kështë. Jo, kjo është një... Se ashtë që ashtu ke citimi i sojna. Që pin, han, sigur krejt, po kjo me diçka me një formë me një mënyrë ndryshe. Edhe po ma mërmanja që ka bërë diçka që nuk e bënd gjithë kushe dhe... Po vladi logikës, po përqen logika jote? Suat, pas një logik familjare? Më falë, unë në zguzemë përgjigje regjia, më falë. Okej. Një përgjigje. E pin, birën, me pip. Po që ajo, po dije. Me pip, po me qka. E dhamë përgjigje. E dhamë përgjigje, Leonora. Falimderit. E shohen pytjen. Mire ka Leonora, 6-1-3, shkojnë për ekipin. Bërë. Nëse regjia mëllë në nërshu vidën, për me pa edhe na. Elshojnë... Bërçkeve është... Ok, vidje bërçkeve atë... A mje bërçkeve më tëj? Ja, ja... Do druhi jo, do druhi jo, ushka! Do druhi jo, po... A që nga tamë më shë koukat? Ja, ja, ja... Ekshe, bërçkeve, së ndekë mi paradu, ano, i që me poli ucho... Tak... Máme to tam, pojďme... Tak... Tak... Tak, a jdem připravit. Stor! A nic. A nic. Cože? Počkej, ona to pojď se. To není možný. Ne, ne, ne. Jo, to není ucho, to je trichtýř. Ona na sebe, ona tlačí. Ne, ne. Ty vole, ne, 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 co ty chce, jak je to? Kudy ti to seče? Ty ta, nemá. Zavěř se tam trochu. To je kruto přistaná mladořka. To není možný, to jako nejde, to prostě. Točíš to koukou. Ne, eks për njeri eks, po pëse për eks me vesh, që ta e pashë. Njëre mirë mi pastru vesh. Ashtë që arë, që na shqiptarët veshën e kemë edhe për milion cigare, po edhe për me pi birra. Ja, vla. Atëherë, 6-1 shkojnë për ekipin B, 11-13-15-1 i bën ekipi B, kundrejt 9, 11-13-1 pimi dhe meti. Po ka daldale. Kallo. A jemi gati për me hec me rundin e 5, që quët pytjet surpriz. Me kam po fillojmë. Pim, Meti, me që ju i keni 13-1, po fillojmë me ju. Ekipi A. Pyetja parë surpriz, shkon për juve. Koncentracioni. Besa është transmitimi moral i shqiptarëve qysh prej periudhës mitologjike. Dy baladat më të rëndësishme të folklorit shqiptar me motivin e murimit dhe motivimin e ringjalljes, flijimin për ngritjen e një ure dhe ngritja vëllajt nga varri për të kthyer motrën në familje, lidhen me mbajtjen e fjalës së dhënë. Në kanun, thuhet se e falmja është e falme. Çfarë premtohet, duhet të kryhet. Besa shqiptare e njohur tek bulgarët dhe rumunët pikrisht me emrin Besa, kurse tek slavët e jugut, Arbanska Vjera, që fjalë për fjalë do thot ajo që e besojnë shqiptarët.
është virtyti themelor i trashëguar prej të parave tek shqiptarët. Tash, pyetja ime është, kush e fitoi këngën magjike 2013? Unë po të jap përgjigje arsye time, nuk kum pas kohë me përcjell se më kohën tan kohën prova, kështu që nashta kjo e ka pa, nëse se ka pa. Nëse keni ngu pyetjen, pyetja ka kallë përgjigje. Po ja harrova, ëmë. Opa. Keni. Opa. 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 Opa, dibi, dibi, hoppa. Opa, një përgjigje. Hajde, hajde. Vesh pak të kujtoj. Kujtohu, gjana man. Kujtohu. Shumë kongë e mirë, po më duket... Ja, vëllat, më duket... Mu, po më duket spedin. Jo, ka dal? Më ka hupe amni, krejtë. Ka hupe. Atere, mësia... Besa, be... Hajde, besa. Besa Kokdhima. Bravo, Besa Kokdhima, është përgjigje sakt. Urime ty, urime besës. 5.3. Besa, besa e shqiptojnë. Besa, shumë e për mene, po edhe me pastor me amri besa për mbi amrë si këna posi debile. Unë e fakt duke di a ka këto Kokdhima, a ka mbi amrë, a ka një knejnë. Po së dhe që të i jetë, shkojmë me pytën e dytë që vjen për ekipim bëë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 ë
për mall. Në vitin 2008, Dafina Zeqiri me këngën Adios u shpërblye me çmimin e publikut. Vjen pjesëmarrje në këngën magjike në 2008, ku mori çmimin Magjia e parë me këngën Baterit. Në shqip, kënga që ta këndova dhe në anglisht Stupid in Love. Pas këti emisioni, Dafina Zeqiri u dhëtoj për në Australi për të gjiruar klipin e këngës më të re. Bashkëpunoj me producentin e Cameron Diaz, apo bashkëpunoj edhe me koreografin e Britney Spears. Në videoklipin e këngës Rock This Club, Dafina u zgjodh për të marrë pjesë në mega koncertin e rap artistit Snoop Doggy Dogg në Kosovë. Pyetja është, si quhet momenti kur të shpërthejnë yjet? Magji? Jo. Nëse gëtë, e ki 15 sekunda ko. Momenti kur të shpërthejnë yjet. Yjet malt. Yjet që i shohëm në përmes teleskopëve. Dafina Zeqiri. Momenti që shpërthejnë yjet. Dafina Zeqiri. Momenti që shpërthejnë yjet. Yjet. Momenti që shpërthejnë yjet. Dafina s'quen. Jo, nuk s'quen Dafina. E si do mos jo Dafina Zeqiri. Ka t'i shka ndjeshme me Dafina. A shkoj me këta, se jë s'pedeni, valla. Edhe 5 sekonda. 4, 3, 2, 1, përgjigje. Ska. Shke e fundit, si quat momenti, kur shpërthej. Kote pyjtja, në pak. Shpërthimi i ujeve. Lezojnë ekran e ki. Shpërthimi i ujeve. Quat shpërthimi i ujeve. I'm a supernova, nova, nova. I'm a supernova, I'm a supernova, nova. Pyjtja e pest. Jo, po pyetja tretë e rundës surprizë, shkon për ekipin tim A. Shumë keqë nuk e ditë atë, Dafina Zeqiri, Supernova. Shkojmë. Molla është një pemë që ja fruta me shije të ndryshme, varsisht nga lloji i saj. Frutat e saj përdoren për ushqim si produkt dhe gjysëm produkt në industri dhe kuzhinë. Druri, origjinën e ka nga Azia Qendrore, ku paraardhësi i tij i egër është gjetur edhe sot. Të paktën 55 milion ton moll u rritën në mbar botën në vitin 2005. Me një vlerë prej 10 miliard dollar në kërit botën. Në Kinë prodhohen rreth 35% e këtij totali. Shtetet e Bashkuara janë prodhuesi i dytë kryesor me më shumë se 7.5% të prodhimit botëror. Turqia, Franca, Italia dhe Irani, edhe në Iran po hajkan molla, janë edhe ndër eksportuesit kryesor të mollës. Pyetja ime është, si quhet njeriu që e revolucionarizoi mollën? Apple. Steve Jobs. Bravo!
Bravo! Bravo! Oh! Poprav! Pes pojena! Pes pojena për ekipin A, 18 me 20. Mirë për ekipi B, e ka dhe një mundësi për pes pojena. A shkojnë? Shkojnë. Virusi HIV, të njeriu është një virus që shkatërën sistemin imunitar, AIDS. Sindroma e fituar e mungesës së imunitetit. Është gjendja që pason kur trupi është i infektuar me virusin HIV. Kalon nga faza e mbarësit të virusit në fazën e sëmundjes. Virusi HIV nuk mund të depërtoj në përmjet lëkurës së padëmtuar dhe asë në përmjet mbrojtjes që ofron një prezervativ, kondom. Virusi nuk mund të transmitohet në përmjet kontakteve të tila si puthja, shtrëngimi dorës, prekja e balit, përdorimi lugës. Mirë po, mund të transmitohet në përmes përdorimit të shiringave. Ai nuk transmitohet asë në përmjet pizkimit të insekteve. Pyetja ime është. Kur është dita ndërkombëtare e kësaj sëmundje? Ta zhvon ka qenë, kemi marrë pjesë edhe na, me një pikë. Lidhë me diçka di. A duhet data pa tjetër? Duhet data, se është një data që ka qenë ta shumë frekë, s'ka në dy javë, një javë e gjithë. Apa! Koha që kaloi, mallin veç mashtoi, dua një përgjigje. Leonora mori hoj. Po pra. Dikon ka njëse... Ozi. 3-4. Aha. 25? Ka daltash. 25 a 3-4. Ku 2 veta 3 data. Valla bre pe asë jeton një pse i një shqiptara. 2 veta 3 data mi dhanë. Një okë këtëre. Sa veloj? Mujin të pak të nga e dini. Tetor. Sa? Tetor. Tetor. Po. Jo. Shtator. Po. Jo me qëfar shtatori. Një dhetor. Qëta është ke me një dhetor? Kur dhe? Jemi kanë të fokusur në zjerë. Po, bravo, Niko! A, dhe të qa? Jo, kolega e me ka pas një konfuzion me smunjën e kancerit të gjirit, ku ka përzi pak se qatë të shka se, kështu që... Mirë pa, ajo që unë e di... Kështu që për datën e hivë se dukëm qenë këtu, kështu që s'kom s'kom qenë. Ajo që unë e di dhe që e kom shkrume, në letër në temë është që ekipi A me Pimin e Muhametin i ka veç 18 pik, edhe ekipi B me Leonore dhe Suadin i ka veç 20 pik. Edhe ta një ardhëm në rundën e fundit, ku dy fishohen pikt. A jemi gati me shku me zërin misterioz? Gati, Arritëm tek zërin misterioz. 28 është rezultate për ekipin B. Na e lëshojmë një zo. Si të dini emrin, veç tuneli, mësë më pëtë një kur gjë. Veç plasën. Po, nëse nuk e dini, më një më më pëtë. Okej? Që në të thotë për para. Qaj që të t'i pari? Kjo pytje është për të dyja. E në thotë dhëtë njëtë në kohë që a vojë. Rëtë profesion e diçka më në kohë. Rëtë profesion e diçka më në më pëtë. Po, po, diçka më në më pëtë. A shkoj me zë? Shkoj. Hajde. Një deklarat Komisë Shqiptar, dine në martë në Gjilorë, në ndërën e që me zhvilluar në ishtë serinë e që me zhvillorës së vitit 1913, ku a i deklarojë se shtetë Shqiptar do të nërmarë procedurat për pajisën e pashaporta Shqiptarë gjithë atyre që kanë Komisë Shqiptarë. Sali Berisha. Me prezentus. Osash? Sali Berisha. Sali Berisha, vishë falimat madhe. Jo. Me i deklarat të Komisë Shqiptarë dhe në martë në... Femën? Femën edhe shumë e bukur. Në ishtë se lini që me zëmërë... Mos është zëvën se pëdës? E pëdës? Po? Me pëdë në ardhë në zëvën se pëdës në shumë. Shumë, atyre që kanë Komisë Shqiptarë. Pa, në faktë nësë t'in gjuna me të zdi, jashtë në pëdën. E Shqipëri isha është, do me thonë për Shqipëria është në Ja, është mashku dhe është tullat? Federoma. Kush? Federoma. Qysh? Federoma. Jo! Po, huje! Bledi Fimzio? Bravo! Kush? Bledi Fimzio! E shojmë
Oh. Emirat të kryeministit shqiptar ditën e martë në Vlorë për mbledhjen e qeverisë zhvilluar në ish-selinë e qeverisë Vlorës së vitit 1913, ku ai deklaroi se shteti shqiptar do të ndërmarrë procedurat për pajisjen e pasaporta shqiptare të gjithë atyre që kanë komsi shqiptar. Atëherë ky ishte një show për sonte në mysafirët e mi, Pimin dhe Isufin, Pimin dhe Isufin dhe Muhamet Biçin, që merrte vetëm 18 pikë. Faleminderit që jeni. Faleminderit nga ju. 18 pikë. 18. Ekipi fitues me Soatin dhe Leonorën që i kanë me dy fishim 40 pikë. Urime edhe juve. Faleminderit që jeni edhe ju. Faleminderit. Faleminderit edhe juve që na ndoqët. Natën, a?